Ne kemi kontaktuar antarë të këshillit kombëtar dhe i kemi quar sekretarit të përgjithshëm të Partisë Demokratike një relacion me vullnetin e antarëve të Partisë Demokratike. Dhe i kërkojmë që ai të ndërmarrë të gjitha kompetencat statutore që i jep statuti për të frenuar përçarjen e Partisë Demokratike. Ajo që është e rëndësishme është forcimi i Partisë Demokratike. Me datën e 9 askush kanë nuk beson që do të ketë një proces real zgjedhor. Ajo për cilën unë bashkë me kolegët e mi, deputet, po dhe pjesë e këshillit kombëtar, kërkojmë që ne të kemi një parti demokratike më të fortë nga ajo që është sot. Ne duhet kemi një parti demokratike, duhet të ketë një proces të paktën real. Pse jo, një ndër proceset më të mira të realizuar në 32 vjet. Jemi konscient që duhet marrë fund një herë mirë koha kur jo vetëm partia demokratike, por të gjitha partitë që bëhen procese, duhet marrë fund koha që vetë numëro, vetë regjistro, vetë voto, vetë fito.